Qyteti i Durrësit konsiderohet një ndër më problematikët për sa i përket përmbytjeve në mënyrë sistematike sa herë që bie shi. Ndaj për të parandaluar përmbytjet masive nga ana e shtabit të emergjencave civile pranë prefekturës së Durrësit, në bashkëpunim me bordin e kullimit po ndërhyhet në një nga pikat më problematike, siç është kolektori tek ura e Dajlanit. Prishja e ndërtimeve pa leje në këtë zonë sipas prefektit të qarkut Durrës Roland Xhelilaj po i hap rrugë pastrimit të kolektorit dhe rrjetit të kanaleve në një gjatësi prej 600 metra linear. Me rreshje edhe të nivelit mesatar, zonën hyrit qytetit dhe zona plazhit përmbytej. U vendos në bashkëpunim edhe me bashkinë dhe me ndërmarrjen e bordit të kullimit të ndërhyej të rreth rrotullimit. Aty po hapet një kanal rreth 600 metra linear, ku do të lëvizën rreth 3200 metra kub dhe, që do të bëjë të mundur që ura që mblidhen nga kanali urave të larta që kalon nga zona e plazhit dhe shkozetit në drejtim të Porto Romanes, të mos pengohet këtu të kjo pikë që ju theksoni. Dhe mund të them që edhe me ndërhyrjen e pakët që është bërë mrena këtyre dy ditëve, efekti ka filluar të ndihet. Kemi besim që me përfundimin e gjithë kanalit, do të ketë një situatë krejt tjetër në zonën hyrësit qytetit dhe zonën e plazhit. Ndërkohë, rreshjet e shiut të rëna gjatitëve të fundit në Durrës kanë shkaktuar probleme të shumta në zonat periferike, kryesisht në plazh. Prefekti Xhelilaj sqaron se nga përmbytjet janë prekur disa banesa dhe biznese, për evidentimin e të cilave po punohet në teren. Janë disa shtëpitë përmbytur në plazh, ato po verifikohen nga njësitë e qeverisjes vendore, nga njësitë pranë bashkisë, komunat, dhe besojnë ditën vazhdimle do të nxjerrin përfundimisht sa ka qenë, por janë minimale krahasuar me periudhat e mëparshme. Situata e përmbytjeve në Durrës ndër vite i është faturuar mungesës së koordinimit të punës nga ana institucioneve, por dhe ndërtimeve mbi kolektor. Ndaj për të parandaluar përkeqësimin e gjendjes së mëtejshme, prefekti i Durrësit sqaron se grupe të posaçme pune po punojnë në teren me qëllim evidentimin e pikave problematike, në të cilat do të ndërhyhet përgjatë këtij muaji.